Seancë, zakonshme, sikur Partia Demokratike ka një vit që ngul këmbë, që zgjedhjet e vitit 2017 duhet të organizohen bazuar mbi një platformë e cila do të garantojë zgjedhjet lira të ndeshme. Ne propozojmë që Shqipëria zhvillojë zgjedhjet në përputhje me standarde ndërkombëtare dhe kjo është e vetmja mënyrë është që të bëhet votimi elektronik në Shqipëri. Nëse votimi elektronik në Shqipëri nuk bëhet, do të thotë që e gjithë platforma që keni sot për të manipuluar zgjedhjet do të zbatohet pik për pik në ditën e zgjedhjeve. Ne sigurisht këtë nuk do ta lejojmë. Por ju takon ju sot që të bini dakord me ne, të jepni mundësinë shqiptarëve që të ketë zgjedhje të lira të ndeshme, përndryshe në Shqipëri nuk mund të ketë zgjedhje të bëra ashtu siç e keni planifikuar ju. Ju po kërkoni alibin e radhës, për humbjen e radhës, një parti politike që nuk bën asnjë përgatitje, asnjë përgatitje për të hyrë në fushat zgjedhore. Një parti politike që nuk ka gati strukturën minimale të organizimit vet për të bërë gati për përballjen elektorale, sigurisht që po mundohet sot që me gjoja protesta dhe me gjoja argumente false të blokoj realizimin e reformës zgjedhore. Më i dopti i bashkëkryetarëve socialist ka shkëlqyer përpara teje se ka bërë punë, ndërsa ti ke bërë vetëm deklarata, ke kërcyer nga mikrofoni në mikrofon, s'ke bërë gjë tjetër. E di që përpiqesh dhe po lexon shumë këto kohë, po nuk të mjafton më koha, sepse e çove në derexhe reformën zgjedhore ku është e pamundur sot që t'i garantosh shqiptarëve duke ndruar vetëm ligjin.